Situata për po, situata për neve është u bo çdo ditë më e komplikuar. Po dhe ne duhet me kshyr qysh mujmë me u tërhjek nëse rrethëkohet Kieva prej tonë anëve që mos me pas më rrugdalje. Që tash apet alarmi, kështu që edhe unë apet duhet me shku në podrum edhe me mbrojt vetën. Faleminderit shumë, ju përshëndes nëse mundi me ndëgju Gjuhën pa tjetër. 5 sekunda apet niset alarmi, kështu që ne se cilën herë po duhet me mbrojt vetën se është tepër rrezik. Kjo do me thonë që ka bombardime gjatë këti momenti ajrore, si për ndëgjoni edhe vetë. Festim, ndërkohë, keni qenë në qytetet e tjera, në Harkov, apo në zonën lindore, gjatë kësaj Po, po, po. Kom qenë në zonën lindore, kom qenë 6 ditë, kur ka kris lufta, kom qenë në zonën lindore. herë? Festim, vazhdo festim, më Jo, shpak se mirë. po më duhet, Vazhdo, siguro vetën, me kujdesu për shku. vetën. Po, do Mbase. më thonë, kom qenë në zonën lindore, kur ka kris lufta, është kanë shumë dramatike se raketat që kanë fluturu për mi kokën tonë, se cilën herë u duf më mshef se është kanë jashtë, është kanë shumë, shumë rrezik për ne.